E kuptoj. Ndërkohë që Putini mendon për zgjedhjet të fundjavë, vazhdon edhe të marrë ndihma nga vendet aleate, vazhdon nga ana tjetër të prodhojë armatime brenda vendit edhe ta sfidojë hapur perëndimin. Por përball kë ka, çfarë shihni tani me ushtrinë ukrainase të lodhur, me moral, pa moral? Ndryshe nga fillimi I luftës dy vite më parë, një Zelenski që kërkon vazhdimisht ndihmë dhe mbështetje, është I dëshpëruar në këtë pikë? Kushdo që të ishte në vendin e Zelenski do të ishte I frikësuar, I mërzitur dhe I dëshpëruar. I frikësuar sepse ndodhet përballë fuqisë dytë më të madhe në botë. I mërzitur sepse lufta po zgjat. Dhe I dëshpëruar sepse lufta ka nevojë për para. Napoleoni thoshte l'argent fait la guerre, para e bën luftën. Kështu që për këtë arsye, natyrisht që I ka të treja këto, natyrisht që është I hapur ndaj për të kërkuar kudo ku ka mundësi të mbledhë diçka. Nga ana strategjike ushtarake, kur një konflikt zgjat, përgjithsisht konflikti I te zgjatur favorizon palën që është në mbrojtje. Ky është një parim I përgjithshëm I artit ushtarak që nga Sun Tzu-ja e më pas. Por, të të kemi parasysh një gjë tjetër. Pala që është, pala sulmuese, është ajo që tha më parë, fuqia e dytë më e madhe e botës, me burime të pashtershme. Ushtria më e dytë më e madhe e botës. Ka të pafund dhe ka një element tjetër që është akoma më I rëndësishëm. Shpenzon jetë njerëzore dhe nuk paguan për to. Perëndimi, demokracitë paguajnë për çdo jetë njerëzore të shpenzuar në konflikte. Kanë paguar Amerikanët me Vietnamin, kanë paguar Britanikët në Afganistan, kanë paguar gjithë. Në vendet autoritare, diktatoriale, jeta e njeriut nuk vlen një lloj. E them në kuptimin fraziologjik, natyrisht. E kuptoj. Për këtë arsye, Putin ka lirshmërinë që të shpenzojë jetë sa duhet. Të njëjtën gjë ka bërë Stalini në luftën e dytë botërore. 20 milion rusë të vrarë, u vran për të arritur 2 ditë më parë në Berlin, një pjesë e madhe e tyre. Megjithatë Ukraina është sot në hall për armatime më së pari, sa kohë I ka kthyer sytë edhe nga Ballkani? Natyrisht, nëse më vjen çudi nganjëherë dhe imagjinoni edhe ju situatën kur presidenti I Ukrainës Zelenski, ish aktor, rastësisht I gjetur në krye të vendit në Ukrainë, I përfshirë në konfliktin më të madh në Evropë që mbas luftës së dytë botërore, kujtohet që paska një kombinat të Poliçan. Sa ishte mundësia që Zelenski të kishte një njohuri mbi Gramsin dhe Poliçanin në fillimet e tij? Natyrisht fare. Por, situata tilla sjellin mundësin e gërmimit, e krijimit të burimeve kudo që ata janë. Që do të thot edhe fishe kalashnikove nëse do në kishin të pruar nga 97-a dhe gjithë gjërat e tjera që kemi bërë pasaj, Zelenski do t'i bënin punë në këtë moment. E kuptoj. Është edhe më shumë në presion në këtë moment ka paralajmëruar një kundër ofensiv të tretën e ndoshta vendimtaren si pas ti për në muajin maj dhe po e kupton që do duhet të nëzitoj sepse Europa shkon në zjedhje, shtetet e bashkuara shkon në zjedhje, lufta Izrael-Hamas vazhdon nga ana tjetër dhe vëmendja edhe e alatve nuk do tjetë më e njëta? Shoni, vëmendja nuk është më e njëta prej kohësh, në që si u kujtohet në fillimet e konfliktit, vetëm emisioni i motit nuk fliste për Ukrainën. Të gjitha të tjerë flisin vetëm për Ukrainën, përfshirë këtu dhe emisione sportive. Vëmendja patjetër që bie, vëmendja në terren bie, fokusi dhe gatishmëria e luftimit bie, entuziazmi natyrisht bie, dhe të gjitha këto ndikojnë pikërisht tek fuqia e cila është më e dobët dhe më e vogël, që në këtë rast është Ukraina. Kështu që patjetër që po, një mbyllje e shpejtë e konfliktit do të ishte natyrisht në favor të Zelenskit, por gjithashtu mos harrojmë atë që tham pak më parë dhe këtu duket sikur biem në një kontradikt, por në fakt nuk është e tillë. Tham zgjatja e konfliktit ndihmon mbrojtësin. Pa. Por deri diku. Domethënë deri në momentin kur kuptohet që të dyja palët janë në një rrugë padalje dhe atë do të detyrohen të ulen në tavolinë. Çfarë ndodhi në rastin e luftës amerikane në Vietnam? Mbas lufta zgjati ishte e njëjta gjë e parë në krahun e kundërt. Në një moment ulën tavolinë dhe negociuan. Rusia, Bashkimi Sovjetik në atë kohë në Afganistan, mbasi konfliktit të zgjatur 8 vjeçar, u detyrua të largohej, ata nuk biseduan. Dakor, ajo nuk ishte luftë mirëfillt, por gjithsesi. Por që ishte implikim trupash, do të thotë në të drejtë ndërkombëtare dhe në parimet e marrëdhënieve ndërkombëtare, ne themi që çdo konflikt I armatosur, I cili kalon numrin 1000 të viktimave quhet luftë. E kuptoj. Kështu që. Është qartë.
Dakord, profesor, faleminderit shumë për kohën. Si gjithë një knajsi biseda me ju. E shohim situatën edhe në një tjetër këndvështrim. Mirë takofshim. Mirë takofshim.